Ku ke që në shkolla? Jo, me zë qatë. Në shkollë? Shkollë në erdhe në shtatur. Është tash ku ketë? Në bazen. Ti ke në Sllapoqane ti? Edhe në dhe bashkë. A ty ti një ka thuni një vana? Po. Bazen, që të thirë Zllapoqane. A ju të kajt jeni? Sverkës. E po shka po shkoni në Vëlljak? Po që në një pjesë Sverkës. A, është më e Gjakova? Po. A s'pja kena ush në më kur ma vot lëmsh. Po jeni në Gjakova? Gjakova, si të kajt jeni? Sverkës. Se se gjeni ndoshta se jo nuk e në Gjakova. A të klinës jeni, a? Po të komunës, po. A këllaj, ka po shkoni, këllaj? Në shpi. Se ku kësi shpin marrë, një të klinës. O klina që amaj? Po, po. Klinës e nej, po. Ko shumë vene. Qka që mua dhe o klina? Qka jo, ka që shumë. Po tash po shkoni në klina? Tash në shpi. Apo, Ku? komunës klinës jeta. E ku keni shpin? Sverk. Sverk. Ku ama kjo? Sverk po në klinë. Ta po thuaj. Klina, po klina, vëlla. Në Sverk. Po sferkën klina, klina në sferkë. Që shtë të janë dishka, këta janë këna zara bosin, ka të që. Jo, valla, po, si jena të bojë gore. More ka vimë të pse. Një një ka shkoni në klinë, a në Sverk, a në Zllakuqan. Në Sverk e ka shkojmë. Pa mos Zllakuqan kemë. Se na kem bazen. A në Zllakuqan, Po a e keni, bazen. vëlla. Sverkës. Komunës Linës. Ta po kërkonë në Zllakuqan, në bazen. Ketëm, ketëm tash. Po e që janë, vëlla, kam interesant. Sverkës. Klinës janë. Po, komuna Klinës. Po jo të klinës qytetit, po qysh ke? Në fshat, në Sverk. Sverk. Nisi u katon aty. Qa thonë? Sa shtëpia i ka i këtu? Po ja 3 400, 400. Që shtirë, vëlla, ki këtu? Sverk. Mira, është afër asaj Po, që të bëhet mërgimi sa ai. Përstrot. Ku është? mërgimi. Ta nxorë tash aty. Sa vjeç i keni? Unë kam 16. Ke? 19. A pini sigure? Ja, të rritë një. Sa kilometra e kapi Zllakuqanit në qitë katundën e ujtë shëpatemni? I koja 5-6 Jo, ja 20, 20, 21. Pi Zllakuqanit deri në Asia? Po, që që Shëpatemni më kërë. Sverk. Ashtu, a? A jo kënaj pas këtë me Po ime? de? Po jo sverkës më ku këtë? Po Sverk, po dhe në Sverkës. Falni më burru, në kishini kënaj ka Gjakova, ka Lumbunuar e ka. Hajde, babla. Faleminderit shumë, atë. Mos ashtu. Gjithashtu. Faleminderit. Hajde tu nga tjeta. Kajt ketë? Sverkës.